Njësër aktivitete shumë bajten pas ditën e kësaj të premte në nder të 102 vjetorit të Kongresit të Lushnjes. Një koncert festiv u mbajt në qendrën e artit Vaçezela, ku të pranishëm ishin edhe personalitete të ndryshme politike. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulan Balla, e vlerësoi Kongresin e Lushnjes si një ndër aktet madhore të shtetformimit dhe parlamentarizmit në Shqipëri. Jam sot të Lushnje për të t'ju bashkuar festimeve në një moment për kujtimi të një prej akteve më të mëdha historike të shtetformimit shqiptar. Janë të shumtë ata që për fat keq nuk e dinë vlerën reale historike të Kongresit të Lushnjes. Ky kongres duhet të lartësohet gjithmonë më shumë. Kongresi i Lushnjes, edhe pse kemi sot 102 vjetorin, nuk ka marrë vlerën historike. Në Kongresin e Lushnjes u miratua akti kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë. Aktivitetet u mbyllën me një vizitë në shtëpinë muze të Kongresit të Lushnjes.